Gjithë ma thojnë. Pse ti me pagu çdo herë? Unë do paguaj këtë herë. Shporoni! Shporoni prej këtu, ose nuk do Sidomos kur e thirri unë me dal një person, një shoqe, ose një familjar se një dikën kur njët. A më që kem të thonë, jo, për zotin nuk e pata në gjë për me tullë, janë shumë ironia, di kështu bëhaj gare, se normal jo. Të din që atë thash që mendoj që je shumë gocë mirë dhe një Po mashë e tonin, di, ama e këtu të tha. fillove me thonë, e kupton edhe në për kamerë e nxjerr sikur unë këtu jam të nejti dhe ti kneje të tham baby që është atu. Po mos mendoj që në kamerë të bëj ironi, unë bëj gjithë ironi. Unë jam të ironik. Edhe, A s'u msha? edhe sinqerisht, nuk jam ato gocë që kur s'kam shku me një qunë që ka shumë leku, se sa në qështu gjithmonë kam shku me dikush që është ma pak se unë. E kupton? Kur nuk e kam përdor një qunë me ja dhanë sikletve që porosis unë në restorante pa si kemi probleme të ushqime o zemër që prej tani mirë pafshim natën e mirë, what the heck. Shporu prej këtu. Do flasim për ushqimet, këtu fillon problemet, ta nuk kam unë e hallë të ushqimet, se s'kam gjellu në për ushqime, e kupton. Unë e dale dhe vetë, shkoj të zemër unë e haj dhe buke djatë nuk ma nin, mu kur ma pëlqen ma shumë ti është gjizë me spec, di Ajk, spec me ajk, po, buk, ajo për mu është ushqimi ma preferuar, kupton, nuk ma nin për ato gjërat, po tani kur dal, kur jam vesh normalisht, të shkosh te një restorant, do hash, nuk e këqyr unë e menjua me porosita, mos me porosite, kam bo llogarit para se me shku. Di pak Edhe nuk është që shkoj një mish ose dy mish, e di? Harry Potteri. Qa ke lexuar ti? Potterin, okej. Ulu për të ngrënë. A ke lexuar libra? Jo. Harry A din me Potter. pastru? Jo. Perfekt për Biki. A din, a shkon gym? Jo. Nuk është të qa bëjnë, ama mu ma tregon ku janë në jetë ata. Nuk ka lidhje. Jo, jo. Po, Vetëm që mendo, mendo, mendo. Mendo, mendo. Mendo. Dhe vetëm rri duke menduar. Por një ditë mendimet e mia do e trunin përse vendit. Gimbo, Këtu e kam. Edhe nuk e mora. Që po po. O vdek shumë për ty. O vdek shumë për ty që më shikon ti mu. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni dhe nga vini? Unë jam Gëzimi nga Istogu. Stop. Erdh Greta pa maskë. Që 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 maskën? Tani po të tregoj fytyra jote e vërtetë. Jep momenti. Sa gjelb ke që e ma herët. Oh, pini ujë si dita për të mirën tuaj. E mirë ajo? Sa je? Është e mirë? Çfarë mirë? Hm? A është ajo e... Jo, nuk e du tani. Për të. Kur? Me gjumë? Nuk e du tani? Për sa? Soj. Pse e do për? S'ka më rrë ka e lavatriçe. Ku ishe? Lavatriçe. Te? Ku ishe? Po, hoqë maskën edhe në tualet. Bëra pak çiçi. Të tha. Shpejt, E shpejt, shpejt. Shpejt, bëra pak çiçi, shpejt, shpejt. Shpejt, Të ka thëmë. Bëra pak çiçi. Po, A, po, kjo prej që kjo ishte ka e thonë. Po. Si kjo? Unë shkove bëra çiçi shpejt, shpejt. Bëra pak çiçi, shpejt, shpejt. Bëra pak, po. Pak, çiçi. Pak. Është dë, jo Ja, kë. se një po s'është një gjë shumë e bukur për. Për të dëgjuar. Ja, po ajo është dëgjuar nga ona jote. Ne vetëm, ne vetëm kemi buzëqeshur me atë. A dhe që shel shaj, Allah. Këtë na tregu diçka shumë serioz. Apo? Diçka shumë serioz këtë na tregu. Po për... Kështë e bëra tha që gjithë në shpejt e shpejt. Të na tregu një situatë shumë. Një debat më duket. S'e maj men. Me që di që... Kot i bën këto flokët tani natën, se nesër mëngjes, jo më më. Perli kam nesër mëngjes. Po ato që u zgjova sot mëngjes i kisha nga mbrëmë. Gati. U lava edhe i bëra. U lava edhe i bëra. Kujdes kokën, moj, sa afër ishëm. Oh, kur të mbaroj moj e lavatriçja. Pse bërë tani? Po jo më... Bërë e para ndi? Po. Po jo, e çerek ore ka. E po prit, ma kërkoj Kristi. Po pra, të mbaroj ajo, një çerek ore dhe duhet të quhet pastaj të. Një quhet njëri si vakte dhe del jashtë pin kafe. Qërzi? Po. Kristi. Po. What? Çfarë ideja? Gerti pin kafe.